edhe dalin edhe me deklarata që asnjëherë më parë nuk e kemi ndëgju se okupimin e Maqedonisë e përshkruajnë si çlirim, duke janë anashkaluar gjithë ato masakra që janë bërë shqiptarëve në këto territore, në Kosovë, Malzi, por edhe vetë maqedonasve, por edhe maqedonasve në fakt shqiptarëve të cilët janë me ortodoksa. Edhe shqiptarëve ortodoks janë bërë masakra nga këto serbë të cilët edhe dëshirojnë të na i paraqesin si çlirim. Nga ana tjetër, eksponentët e Vlenit thonë se ndikimin serb në Maqedoni e ka nisë VDI-a duke lidhur takimin e kryetarit Ali Ahmeti me Aleksandar Vučić në Ohër, edhe ato thonë se Zanafilla është prej atëherë, edhe Open Balkan edhe krejt. Absolutisht nuk qëndron. Kryetari Ahmeti ka qenë në Ohër bashkë me Edi Ramën, në kodër të kësaj iniciative regionale, dhe ato takime kanë qenë takimet në niveleve përfaqësuesve ndërshtetror. Siç takohet Albin Kurti me Vučićin, siç janë takuar disa herë, po. Edhe këtu nuk ka diçka diskutabile.